kam pacient që kam birësuar, kam dy paciente. Po. Fëmijët janë të rritur tani, mund të kenë kaluar 15 vite ndoshta fëmijët. Kanë birësuar. Po. Dhe menjëherë pas birësimit kanë arritur shtacionin normal vet. Do të thonë kanë provuar fekondimin in vitro, nuk kanë arritur. Do të thonë bëhet fjalë 15-16 vite të shkuara kanë bër, janë histori shumë të bukura, do të thonë puna jonë është sa e lodhshme, po aq emocione pozitive ka dhe ka kështu raste të veçanta të cilat të ngelin në mendje. Ne e sillni një histori të tillë, doktor Resha, ne e sillni një histori të tillë, patjetër. Është pjesa e drejtë. Jo, është burim frymëzimi. Ka frymëzim më të bukur se sa. Pacientët të cilat kanë bër fekondimin in vitro kanë pasur qenë të pasuksesshme. Kanë dhe fekondimin in vitro jo këtu, sepse përpara shumë viteve, bëhet fjalë për shumë vite përpara, më shumë afërsisht 2 dekada. Kam bërë fekondimet jashtë, nuk kam pasur sukses, dhe me ato kosto që bëjë 20 euro një fekondim in vitro, njëre një kohë. Dikur shumë shtrenjt. Dikur shumë shtrenjt. Dhe ndërka që kam bërë birësimet, dhe me njëherë pas birësimit, në vitin e parë të birësimit, kanë arritur shtatzani vetë. Dhe kjo fut shumë në loj faktorin psikologjik. Sepse normalisht është e po ky çift që ka tentuar, s'ka arritur, dhe ndërkaq, kështu vjen shumë ëmbël.